Policia e shtetit në Durrës vjen në zbatimin e planit të masave për kapjen e personave në kërkim, duke arrestuar dy shtetas që kërkoheshin nga drejtësia. Burimi zyrtare policore bën të ditur se njëri prej shtetasve të ndaluar dyshon se autori i ngjarjes ndodhur me 23 shtator në fshatin tjetër, e Armath të Manzës. Shtetësi tjetër dyshon se një nga për ngjarjen e ndodhur më 25 gusht, ku në bashkëpunim me dy shtetas të tjerë tashmë të arrestuar, kanë tentuar të, të vrasin një shtetas tjetër. Specialistët e hetimit të krimit të rëndë në drejtërinë e policisë së shtetit të Durrës, në bashkëpunim dhe me forcat operacionale, kanë bërë të mundur arrestimin e shtetës së mencial AK 32 vjeç banues në Armath dhe të shtetës tjetër JD 17 vjeç banues në Durrës. Shtetës ja ke dysho se me datë njësë të reçtator, në bashkëpunim me vlanë dhe babajnë e ti, janë konfliktuar për motive prënësie dhe kanë goditur me sendet të forta. Shtetës e me inësiale që ka, nërkoj gjukata rrethi gjysor Durësit, në një vendim të datës një të orë, kishtë vendosur në ngarkim të shtetësit JD masën e sigurisë a Rasmeburg për veprat penalit të vërasës për amendim e kryrë në bashkëpunim dhe për kjo mbetër në tentativ. Shtetës i JD me qëta gusht në lagjen 15 të dursit për motive të dopta dhe në bashkëpunim e dy personet e tjerë kanë tentuar të vrasin duke goditur disa erë me thikë në trup, shtetës i në dëdë 20 vjeqë bënuës të durës.